Zoti Konstantin, ditën e sotme ju dhe shoqata e transportit paraqitet një njoftim ku bëhet e ditur se i keni kërkuar institucioneve përgjegjëse për masa konkrete lehtësuese ndaj shoqatës së transportit, pra operatorëve që operojnë. Dhe deri tani nuk keni marrë asnjë përgjigje. Sa përgjegjësi mbaj qeveria për mungesën e mbështetjes ndaj këtij sektori në një kohë krize të tillë? Po, është e vërtet, ajo thirrja jone e sotshme nuk ka qenë ditën e sotshme, pra kemi rreth një muaj që operatorët e transportit publik po përballen me rritjen e kostove, pra rritjen e çmimit të karburantit, që është një ndër zërat kryesor në shërbimin e transportit, pasi kemi dhe zërat e tjerë të cilët janë shtuar efekti i rritjes çmimit të karburantit, dhe shtuar importi dhe ka reflektuar rreth 25-30% në rritjen e çmimit për mirëmbajtjen e këtyre mjeteve. Por të ndalemi tek pjesa kryesore, pra që është ajo e rritjes së çmimit të karburantit. Sot operatorët e transportit publik e marrin karburantin një lloj si një individ. Pra nuk kanë asnjë lloj lehtësimi nga ana fiskale apo të kenë lehtësime në pjesën e çmimit. Kjo jo për shkak se ata duan të fitojnë më shumë, por për arsye që ata ofrojnë një shërbim bazuar në një kontratë të cilën ata operojnë. Dhe kanë kërkuar që në këtë moment, në këtë fazë që ndodhet, pra dhe nga rritja e çmimit, të kompensohet çmimi i ngritjes në këtë nivel. Në pamundësi të kompensimit është kërkuar që të kemi lehtësime në taksat fiskale, pra siç është ajo e aksizës apo ajo e taksës qarkullimit që është në litrin e karburantit. Ne sot që flasim në Kosovë nuk po marrim vendet e zhvilluara, të cilët ato jo vetëm që kanë lehtësime, por taksat për këtë lloj shërbimi i kanë të zerruara. Kosova sot që ne flasim, taksat në qarkullimit nuk e paguajnë për shërbimin e transportit publik, pra operatorët e transportit publik. Aksiza është 0 në litrin e karburantit për transportin publik, dhe jo vetëm kjo, por ato kanë marrë masat jo më larg se ditën e djeshme, kanë reflektuar në subvencion, pra është bërë një rritje prej rreth 30% në kompensimin që ata marrin për këtë shërbim. Ne kemi rreth 4 javë që dërgojmë shkresa në mënyrë të vazhdueshme për t'i paraprirë kësaj situate, pra rritja e çmimit nuk ka ndaluar dhe është kërkuar në mënyrë të vazhdueshme nga institucionet përgjegjëse që të reagojnë në lidhje me rritjen e çmimit të karburantit. Mirëpo, ende nuk kemi asnjë lloj reagimi dhe nuk është thirrur asnjë operatorët apo shoqatave të cilat përfaqësojnë operatorët e transportit publik që të ulen në një tryezë të përbashkët dhe të shikojnë se çfarë mundësish ka ajo e qeverisës vendore apo ajo e qeverisës qendrore në mënyrë që të shërbimi i transportit publik mos të ndërpritet dhe mos të ketë reduktimin në mënyrë që qytetarët të vazhdojnë punët e planifikuara, pra mos ndodhen përpara një fakti që a do ketë transport publik apo janë me orare të reduktuara apo nuk do funksionojnë. Për ta mbajtur pak tek pjesa se si funksionon skema e taksimit, në fakt kryeministri Rama para 2 ditësh kur mblodhi asamblen deklaroi se sa herë që çmimi i naftës të kaloj pragun e 220 lekë për litër, që në fakt po kalon në fazat në vitin 2022 që shkoi përtej kësaj, akciza do të ulet me 20%, duke bërë llogarit me lapse me letër, nuk kanë më shumë se sa 8 lekë kursim për litër. Asnjë gjë kam përshtypje që mund të ndikojë për mirë te kjo pjesë apo jo? Jo, për ne, sidomos për konsumin që transporti publik ka, domethënë kjo lloj
përqindje, le të themi, në çmimin të cilën ne nuk e parashikojmë dhe nuk e dimë se sa do të shkojë, kjo përqindje është e papërfillshme në uljen e çmimit të karburantit. Pra, transporti publik nuk duhet shikohet ashtu siç funksionon me një mjet privat. Pra, taksa e qarkullimit në transportin publik nuk duhet funksionojë ashtu siç e përmendi dhe ministra, që taksa e qarkullimit është një taksë për të demotivuar individin në mënyrë që sa më shumë të qarkulloj, aq më shumë do paguaj taksë. Në rastin tonë është një handicap që taksa e qarkullimit duhet të hiqet totalisht, pra të jetë zero, sepse ne kemi një kontratë shërbimi ndaj bashkive përkatëse, kontratë e cila respektohet me frekuencat dhe minutat që bashkia ka për të përcaktuar, për të ofruar këtë shërbim ndaj qytetarëve. Që do të thotë që transporti publik nuk ka logjik që të paguajë taksën e qarkullimit. Po ashtu dhe tek pjesa e aksizës. Sot që ne flasim, peshkarexhat nuk kanë aksizë në peshkim, por ndërkohë kilogrami i peshkut apo çfarë do lloj produkti detar e vendos vetë peshkatari se sa do ta hedhin në treg çmimin e peshkut. Ndërkohë tek transporti publik si urban, si interurban, nuk mund të përcaktojnë çmimin e biletës. Pra, operatorët nuk kanë tagrin e përcaktimit të çmimit të biletës. Ata e kanë të parapërcaktuar dhe janë të detyruar që çmimin e biletës ta marrin aq sa që kanë në kontratë. Kostot e shtuara më pas bëjnë atë pjesën e shtimit të kostove dhe të rritjes së kostove që ka ky shërbim dhe e ka të pamundur që nga të ardhurat që argëton nga biletat një përdorimshme apo dhe abonet e pajtimit mujor, të mbulojnë kostot e shtuara. Ne e mirëkuptojmë këtë pjesën që çmimi i karburantit është rritur, ka një rritje në rang global, por problemi qëndron që kostot e shtuara në këtë shërbim kanë një faturë. Pra, dikush duhet ta paguajë. Kjo faturë dhe kjo kosto do të shkojë do të përkthehet që ta paguajë qytetari, pra do rritet çmimi i biletës. Kjo faturë dhe kjo kosto do ta mbulojë qeverisja vendore apo do ta mbulojë qeverisja qendrore. Pra, dikush duhet të përgjigjet për këtë shërbim. Pra, me pak fjalë, operatorët që operojnë nuk kanë në gjendje të rrisin çmimin pa një VKM, pra një vendim të qeverisë ose nga Këshilli Bashkiak që me vendimet përkatëse. Në skenarin më të keq, ju ditën e sotme në daljen tuaj publike për media keni thënë se duke filluar nga dita e hënë, pra nëse nuk do të ketë një njoftim nga qeveria, operatorët do të reduktojnë me 30% flotën e autobusëve. Si do të funksionojë konkretisht? Pra nëse linja Tiranës së Re operon 100 autobusë, bie që 30 të dalin jashtë loje? Atëherë shiko, operatorët nuk është se kanë dëshirë që mos i ofrojnë shërbimin qytetarëve, apo të rrisin çmimin e biletës, apo të kërkojnë gjëra që nuk mund të realizohen. Operatorët duan ta ofrojnë këtë shërbim ashtu siç e kishin dhe përpara një muaji se sa të fillonte lufta dhe rritja e çmimeve. Por ata duan një zgjidhje. Pra, nuk është se ata nuk duan të ofrojnë të shërbim, por ata e kanë të pamundur që të parashikojnë vijshmërinë e këtij shërbimi në rast se institucionet nuk reagojnë. Pra, në rast se nuk ka asnjë lloj reagimi nga institucionet, ata vetvetiu do fillojnë të reduktojnë mjetet sepse nuk kanë mundësi financiare për të blerë lëndën kryesore, pra që është karburanti, në mënyrë që shërbimi të ofrohet me kapacitet të plotë. A do të reduktohet 20%, a do të reduktohet 30%, a mund të shkojmë në 50%, apo dhe një mos reagim fare nga institucionet mund të shkojë dhe drejt kapitullimit apo mbylljes së këtij shërbimi. Pra, nuk është se ka një gjë fikse, pra ne nuk e mbyllim me thik kaq autobuza, por në varësi dhe të mundësive financiare që ka çdo operator, atëherë ne do të nxjerrë autobuzat
në linjë për të ofruar shërbimin. Aq mundësi sa ato kanë me gjendjen e tyre. Pra, nuk mund të nxjerrin autobusat në linjë apo të ofrojnë shërbimin në momentin që ata nuk kanë mundësi financiare dhe për të mbuluar këtë shërbim. Një pikpyetje që ka ngelur ditën e sotme në daljen tuaj publike ishte pjesa që a do të ketë ose do veprohet një njëjtë skenar edhe për linjat e autobusëve që bëjnë transportin ndërqytetas, pra Tiranë, Fier ose qytete të tjera, apo është vetëm për pjesën e transportit brenda nënqytet dhe linjës së Kamzës? Atëherë, ne po flasim për transportin qytetas urban dhe atë ndërqytetas interurban. Pra, ky problem dhe ky fenomen është në rang vendin. Pra, ato që dalin me VKB, që miratohen me vendim këshill bashkiak, janë për linjat qytetëse, urbane, dhe ato që që miratohen me vendim këshill ministrave apo nga Ministria e Transporteve janë linjat interurbane ndërqytetëse. Dhe reagimi jon është për të gjithë transportin publik që është urban, interurban. Dhe ato interurban ndërqytetëse kanë një orar të caktuar nga Ministria e Transporteve, pra që duhet të ofrojnë atë shërbimin nga një qytet në një qytet tjetër, pra dhe ato janë në të njëjtën stad dhe në të njëjtën problematikë që kanë linjat qytetëse. Pra bëhet fjalë për të gjithë transportin e linjave si qytetëse dhe ndërqytetëse. A kanë të drejtë operatorët që bëjnë transportin ndërqytetas t'i vendosin vetë çmimet si treg të lirë, sepse në fakt ditën e sotme kanë qarkulluar disa fjalë që çmimet e biletave janë arritur në fakt për disa linja të qyteteve. Nuk e di nëse është e vërtetë apo jo. Ne distancohemi nga abuzimi që mund të bëjnë operatorët të caktuar, ato që mund të jenë të pa licencuar apo vetë licencuar, ne distancohemi nga këta operatorë dhe madje i inkurajojmë qytetarët që të denoncojnë në rast se ka abuzim me vlerat e çmimeve që ata vendosin për të bërë atë lloj transporti, por është më e ndershme që ata mos ta realizojnë transportin, pra është më e ndershme që të mbyllësh mjetin dhe mos afrosh transportin sesa të abuzosh ndaj qytetarëve dhe me çmimin e transportit. Nëse qeveria nuk reagon deri të hënën, çka ju keni parashikuar dhe uljen e flotës, a do të ketë alternativa të tjera konkrete përveç kësaj nga operatorët dhe ju si shoqat? Shiko, ne kërkesat tona ne kemi qenë të qartë. Pra, kemi kërkuar në pamundësi të rritjes së çmimit të biletës, pra që mos preket qytetari, kemi kërkuar kompensimin dhe subvencionimin e çmimit të karburantit në atë vlerë që është rritur. Pra, përpara nisjes së luftës, karburanti ka qenë 145 lekë, që është marrë nga pikat e shumicës. Sot që ne flasim është 214 lekë, pra ka një kostë të shtuar 70 lekë për litër. Në rast se të ndjekim të njëjtën formulë apo të njëjtën model siç e kishin dhe në 2022 që operatorët u kompensuan atëherë kur që ajo ngritja e çmimit të karburantit për shkak të luftës Rusi-Ukrainë, që shkoi në vlera 235 lekë për litër. Në pamundësi për të kompensuar dhe subvencionuar operatorët e transportit publik për litrin e karburantit, pra kjo 70 deri në 100 lekë për litër, atëherë qeveria duhet të ndërmarrë masa për uljen e taksave të përkohshme për këtë transport, pra për transportin publik qytetas dhe ndërqytetas. Pra duhet të ndërmarrin disa masa që të gjithë vendet e rajonit i kanë ndërmarrë. Nuk është se ne po i kërkojmë vetëm shtetit shqiptar apo qeverisë shqiptare. Kjo ka ndodhur në rang global dhe në vendet e rajonit janë ndërmarrë masa të tilla. Pra të ketë një hap dhe një iniciativë për të bërë diçka. Ato mundësitë që qeverisja vendore apo ajo qendrore ka, duhet të ulet me operatorët dhe të diskutojmë ku janë mundësitë për të reduktuar
qoftë nga ana fiskale apo të kompensohen operatorët në lidhjen e karburantit për çmimin që është rritur. Dhe një koment të fundit, në skenarin më të keq, a keni menduar që mund të ketë një kaos për sa i përket shërbimit me uljen e flotës, sepse kemi një pjesë të madhe që janë studentë që përdorin linjat kryesore, por edhe pensionistë? Pra do të ketë dhe vonesa, se me uljet e flotës i bie që të ketë dhe më shumë vonesa në stacionet e pritjes për autobusat. Patjetër, po kjo është një vendimarrje jo e operatorëve. Ne kërkojmë mirëkuptimin e qytetarëve, si ata që janë pensionistë, si ata që janë studentë, si dhe pjesa tjetër e frekuentimit që frekuentojnë transportin publik, që shkojnë në punët e tyre, kërkojmë mirëkuptimin e tyre, por ne nuk garantojmë dot vijshmërinë e transportit publik me frekuencat që ato operojnë në këto momente, pasi nuk kemi asnjë reagim nga institucionet përgjegjëse. Dhe për sa kohë nuk ka asnjë lloj reagimi, ne kërkojmë mirëkuptimin e tyre, por nuk është në dorën e operatorit kjo gjë. Kjo është në dorën tashmë të institucioneve që të reagojnë dhe të dalin në një vendimarrje apo të ulemi në një kryes të përbashkët, të diskutojmë në lidhje me këtë shërbim. Patjetër që në rast se mos reagimi, kaosi dhe mbyllja e transportit publik vjen vetvetiu, pasi pamundësia financiare që operatorët kanë shkon drejt mbylljes